Mirëmëngjes nderuar shikues, këto janë lajmet e orës 9 këtu në Top Channel. Departamenti i Shtetit i ndaloi hyrje në Shtetet e Bashkuara i Shkretarit Bashkisë së Durrësit Bangjushdako dhe familjes së tij, gruas dhe 2 fëmijëve. Vendimi u mor pas dyshimeve për përfshirje në raste madhore korrupsioni. Vendimet të ngjashme janë dhënë publikisht edhe për deputetin Tom Doshi dhe ish kryeprokurorin Adriatik Llalla. Departamenti i Shtetit ndalon hyrjen në Shtetet e Bashkuara të kryetarit të Bashkisë së Durrësit Bangjushdako dhe anëtarëve të familjes së tij. Vendimi i marrë nga sekretari i Shtetit thekson se kryetari i Bashkisë Dako është përfshirë në raste madhore korrupsione. Në bazë të ligjeve amerikane, kur sekretari i Shtetit ka informacione të besueshme se një zyrtar i huaj është përfshirë në raste madhore korrupsioni ose shkelje të drejtave të njerëzit, atij dhe familjes së tij të ngushtë i ndalohet hyrja në Amerikë. Ligji po ashtu i jep të drejtë sekretarit të Shtetit që vendimin ta bëjë publik ose t'ia bëjë atë privatisht zyrtarit në fjalë. Në bazë të njoftimit të kësaj të martë Bangjushdako, bashkëshortja e tij Alba Dako, djali Giulio Dako dhe vajza e tij Casey Dako nuk lejohen të hyjnë në Amerikë. Vendimi thuhet në njoftimin e Departamentit të Shtetit është një sinjal i fortë se Shtetet e Bashkuara janë të angazhuara për të luftuar korrupsionin në vende të tjera të botës. Dako bëhet kështu zyrtari i tretë nga Shqipëria, së bashku me Adriatik Llallën dhe Tom Doshin, që ndalohen të hyjnë në Shtetet e Bashkuara. Emri Bangjushdako si kryetari i Bashkisë së Durrësit në disa mandate dhe antar i kryesisë socialiste është përfshirë në një skandal në Shqipëri që ka të bëjë me përgjigjet e dosjes 339, ku Dako është kapur në përgjime me eksponent të botës së krimit. Këto përgjime janë kthyer në kalin e betejës politike të opozitës. Për këtë arsye socialistët nuk e kandiduan më Bangjushdakon në Bashkinë e Durrësit. Kryebashkiaku i ri Kavajës bëri betimin dje në mëngjes dhe vetëm pas orës 16 mundi të hyjë në bashki duke hapur me forcë portën kryesore. Mbështetur nga policia dhe militantët socialist, Redian Krali thiri edhe mbledhjen e parë të Këshillit Bashkiak. Disa qytetarë Kavajës mbështetës të së djathtës ju përgjigjen thirrjes së Partisë Demokratike Dega Kavaj për të protestuar e për të bllokuar konstituimin e Këshillit Bashkiak. Ata u mblodhën në hyrje të Bashkisë së Kavajës në orën 9:30 ku nuk mungoi ish kryebashkiaku i Bashkisë së Kavajës, zoti Isa Sakja. Të djathta dhe të majta të emëruarit e tyre pas zgjedhje. Duhet ju bëjmë dije se në Kavaj ka votuar vetëm 5% e votuesve. Dhe unë nuk mund ta imagjinoj dot se si një qytet mund qeveriset nga 5% e votues. Kur ju thoni ditë normale pune, do të thotë që ju sot nuk do ta lironi zyrën? Unë sot do të jem zyrë. Faleminderit. Në këto kushte, ceremonia e konstituimit të Këshillit Bashkiak dhe betimi i kryetarit të ri Redian Krali nisi në orën 10 dhe u zhvillua në ambientet e nën prefekturës. Në mbledhje ishin të pranishëm edhe ministria Elisa Spiropali, kryetari i Këshillit të Qarkut Aldrinda Lipi, prefektja Suzana Johollari dhe ish ministri Arben Ametaj. Me njerë mbas përfundimit të ceremonisë, kryebashkiaku i ri deklaroi se e presin sfida të reja dhe u nis drejt bashkisë. Por, si fillim u ul në një kafene me shpresën se rruga do të hapej nga protestuesit. Ndërsa kryebashkiaku i ri Krali qëndronte në kafene dhe dëgjonte thirrjet e protestuesve Ramaik për negociata me protestuesit që vazhdonin të qëndronin në hyrje të bashkisë, u nis prefektja e Tiranës dhe shefi i komisariatit të Kavajës, Aljosha Brokaj. Pas incidentit ku prefektja e Tiranës dhe shefi i komisariatit nuk u lejuan të hyjnë në bashki, kryebashkiaku i ri Krali së bashku me ekipin e tij u kthyen në ambientet e nën prefekturës. Teksa bashkia vazhdonte të qëndronte e bllokuar në orën 14:30 me kryebashkiakun e ri në krah, ministra Elisa Spiropali sugjeroi mbi të gjitha durim, por edhe kërkoi ndihmën e agjensive ligjzbatuese. Do respektojmë ligjin deri në fund dhe presim institucionet ligjzbatuese të bëjnë detyrën. Do thotë që do ndryhej policia, zonja Spiropali? Organet ligjzbatuese të bëjnë punën e tyre sipas ligjit. Faleminderit. Zoti Krali, ju tha që filloni punën sot. Ku do ta ndiqni? Ku do punoni? Kemi deklaratë ashtu. Ku do shkoni ju? Do shkoni sot në Organet ligjzbatuese do zbatojnë ligjin. Organet ligjzbatuese do ndryhej policia. Kërkuat ndihmën e policisë lokale? Po, patjetër. Pas një proteste ku munguan kordonët e policisë për të shmangur incidente të mundshme, në orën 15:45 protestuesit u larguan me vullnetin e tyre të lirë, duke e lënë të hapur hyrjen për në bashkinë e Kavajës.
se dera u hap me forcë pasi pararësi i tij Sasakja kishte ndërruar bravën. Mes punëve që e presin kryebashkiakun e ri dhe stafin e tij, me siguri puna e parë që ai do të bëjë është vlerja e një brave të re. Për Top Channel nga Kavaja, Anila Hoxha. Mandatin e dytë e nisi dje dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia e Këshilli Bashkiaku konstitua, ndërsa përpara antarëve shumica socialist doli edhe kryeministri Rama, i cili fori për projektet e Tiranës dhe për teatrin e ri që do të ndërtohet. Këshilli Bashkiak i kryeqytetit u konstitua, ndërsa Erion Velia ju bë për herë të dytë kryetari i Bashkisë së Tiranës. Toni Gogu u zgjodh kryetari i Këshillit Bashkiak, ndërsa nën kryetar Vjollca Brau dhe Luan Bregasi. Në këtë mbledhje kryeministri Edi Rama ndërsa mori fjalën vlerësoi Veliajn duke bërë krahasime 4 vite më parë. Rama tha se krahasimi me si u gjet Bashkia e Tiranës dhe qyteti si është sot është vrastar për ata që e lanë qytetin në delegje 4 vite më parë. Ai u kthye edhe një herë tjetër çështjes së teatrit. Lindja e cilit pas kaq shumë dekadash të humbura në hijen degraduese të shëmtisë së teatrit vjetër, do të japë fund gjithë lumeve të marrëzisë dhe të ligësive që derdhen furishëm mbi fytyrën tonë sa herë hapet ky debat. Është vendi për të thënë se e para, ndryshe nga çfarë shpifjet prodhojnë për ditë, asnjë centimetër katror trua brenda kufive të sotëm teatrit nuk do të përdoret për asgjë tjetër përveç se për teatrin e ri. Pra është kryekpute pa vërtet, se do të jepet privatit për ndërtim, për llogarit ti, pjesë nga trualli ku sot ndodhet teatri. Veliaj u betua për një mandat të dytë. Për ambicien, për ëndrat edhe për gjithë përkushtimin ton, betohem përpara jush që do të bëjmë më të mirën për Tiranën e shekullit të ri. Shumë faleminderit. Pas konferencës së gjatë, kryeministri doli përpara gazetarëve edhe presidenti Ilir Meta, i cili foli për krizën politike si dhe nevojën e zhvillimit të zgjedhjeve më 13 tetor. Kanë kaluar 4 ditë nga ndihma që i kërkoi OSBE-s për zgjidhjen e krizës, por presidenti la të kuptohet se në postën e tij nuk ka mbërritur ende një përgjigje. Pajtorin sepse nuk po ndërhyn ndërkombëtarët, Ilir Meta e ka, edhe pse zgjedh të mos i përmend emrin. Ju dini se kush i ka mbajtur qendrimet refraktare këtu, se kush i keq përdor emrat e ndërkombëtarëve me vend e pa vend, kur i intereson. Ndryshe nga sa bën për krizën, për integrimin shqiptarët i këshillon të mos dëgjojnë asnjë të huaj. Mos u lodhni të pyesni as ambasador, as i përfaqësues të Bashkimit Evropian, që t'u thotë të vërtetën se si është. Nuk realizohet integrimi ndërkombëtar as me lobingje, as me qoka. Një përgjigje nga një tjetër institucion ndërkombëtar e pret edhe mazhoranca për shkarkimin e tij si president, por Ilir Meta thotë se nuk i druhet opinionit të Venecias. Po nuk kam hallin e Venecias, po kam hallin që të dalë mbi ujë ky gjyqi i Beketit dhe të shikojë të hapi syt për gjithë proceset e tjera që janë në arbitrazhe dhe në gjykatat europiane. Por për Edi Ramën në vështirësi është Ilir Meta, të cilin u vetë ofrua ta ndihmojë. Unë e falenderoj për solidaritetin e tij. Jam gati tani për majën më të lartë që ka Shqipëria, për majën e Korabit. Në rast se ai ka me dëshirë të na bashkangjitet, kjo është gjë e mrekullueshme. Nga 13 tetori, presidenti nuk heq dorë, një këshill e ka edhe për opozitarët. Zgjedhje. Danezët mos presin, padyshim një minimum standardesh të domosdoshme. Garancit për këto duhet t'japi qeveria. Jashtë vëmendjes nuk mbeti as paralajmërimi i tij për tërmet apokaliptik, pasi gazetarët e lajmëruan se sismologu grek i ka cilësuar qesharake deklarimet e presidentit shqiptar. Tani unë nuk e di se çfarë ka thënë ky sismologu. Greqia nuk është kufi me Zelandën e Re, është kufi me Shqipërinë. 2 shtëpi janë përfshirë nga flakët këtë mëngjes në Korç. Ngjarja ndodhi në lagjen në 12 qytetit, ku fatmirësisht nuk u shënuan viktima. Banorët thirrën me një erzjar fikse. Njëra prej shtëpive ku dyshohet se ishte edhe vatra e zjarrit është djegur plotësisht, ndërsa ajo ngjitur me të ka psuar dëme materiale. Dyshohet se shkak për flakët është bërë pastrimi i oxhaku duke ndezur zjarr që mendohet se ka dalë jashtë kontrollit. Kontrollet e tatimeve nëpër biznese tregojnë se rreth gjysma e tyre nuk respektojnë ligjet.
Gjysma e bizneseve të kontrolluar nga tatimet javën e fundit të Korrikut janë konstatuar me thyrje të ligjeve fiskale. Në të gjithë vendin janë verifikuar nga strukturat e monitorimit në terren të tatimeve 641 subjekte, nga të cilat 325 janë gjetur me shkelje dhe janë penalizuar. 28 subjekte janë konstatuar të paregjistruara në organet tatimore për të cilët është marrë masa e bllokimit deri në momentin e regjistrimit të tyre pranë qendrës kombëtare të biznesit dhe organeve tatimore. 24 tatim pagues janë konstatuar se nuk kanë patur të instaluar pajisjet fiskale dhe 11 të tjerë nuk i mbanin pajisjet fiskale në gjendje pune. 26 biznese janë gjetur me punonjës të padeklaruar, ndërsa 74 të tjerë janë penalizuar për moslëshimin e kuponit tatimor. Nga kontrollet në terren të tatimeve janë zbuluar 45 subjekte që dispononin mallra pa dokumentacion. Gjatë gjithë Korrikut janë kryer 1705 kontrolle ku janë konstatuar 691 shkelje. 4 janë sektorët me risk: turizmi, mallrat e aksizës, ndërtimi dhe karburantet. Por plani operacional anti-informalitet është njëra anë. Nga ana tjetër, tatimet po ushtrojnë kontrollet rutinë nga strukturat lokale sipas grafikëve. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi nisi zyrtarisht konsultimet me partitë për zgjedhjet e reja, të cilat janë kërkuar nga shumë forca politike në vend pas dorëheqjes së kryeministrit Haradinaj. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi nisi konsultimet me partitë politike lidhur me zhvillimet në vend, pas dorëheqjes së papritur të shefit të ekzekutivit Ramush Haradinaj. Një deklarat përshtyp nga presidenca tregon se Thaçi ka filluar takimet me 2 parti që përfaqësojnë komunitetin turk e atë bosnjak në kuvendin e Kosovës. Republika e Kosovës ka mbetur pa qeveri, thuhet në deklaratën ku sqarohet se në takimet të së martës ishin ftuar përfaqësuesit e Partisë Demokratike Turke të Kosovës dhe ata të subjektit vakat nga grupi parlamentar 6+. Kreu i shtetit thosë se tani shtrohet nevoja për hapa konkrete në përputhje me kushtetutën dhe ligjet e Kosovës për të pasur sa më shpejt një qeveri funksionale e efektive. Kjo qeveri duhet të reflektojë vullnetin e partive politike për një zgjidhje qeverisëse apo edhe një procesi të ri elektoral e të mundësoj faktin që Kosova të bëhet sa më shpejt me qeveri, thuhet më tej në deklaratë. Takimet me partitë të tjera politike do të vazhdojnë në ditët e ardhshme në varësi të agjendës dhe zhvillimeve të brendshme të forcave politike përkatëse. Që prej dorëheqjes së Haradinajt në 19 korrik, pas ftesës nga Prokuroria Speciale e Dhomave të Veçanta në Hag për të intervistuar në cilësinë e të dyshuarit për krime lufte, spektri politik në Kosovë i ka bërë thirrje presidentit të marrë masa për kapërcimin e situatës së krijuar, qoftë përmes krijimit të qeverisë së re, qoftë përmes shpalljes së zgjedhjeve të parakohshme. Ministri i Brendshëm Rumunda Dorëheqën duke marrë përgjegjësinë për menaxhimin e gabuar të rrëmbimit të një vajze 15 vjeçare. Ajo kishte kërkuar ndihmë me telefon, por më pas u gjet e vrarë. Ministri i Brendshëm Rumun Nikolaj Moga dha dorëheqjen pas valës së akuzave të lëshuara drejt policisë vendase për paaftësi, për shkak të reagimit të ngadaltë ndaj telefonatave të një 15 vjeçare të tmerruar, e cila që rrëmbyer e përdhunuar dhe më pas u gjet e vrarë. Aleksandra Mqesanu kishte marrë disa herë në telefon duke treguar zonën se ku ndodhej, por polici në shërbim i kishte thënë të qëndronte aty ku ishte e të mos ja bllokonte më linjën. Forcave të rendit ju deshën 19 orë për të lokalizuar shtëpinë ku vajza u gjet më vonë pa jetë. Adoleshentja u rrëmbye ndërsa bënte autostop në afërsi të qytetit Karakal në jug të vendit, në të njëjtin vend ku u zhduk në muajin prill 18 vjeçaria Luiza Melenku. Mekaniku 65 vjeçar George Dinkë e ka pranuar tashmë vrasjen e Aleksandrës. Episodi shkaktoi protesta të mëdha dhe njerëzit duket nuk u kënaqën vetëm me shkarkimin e shefit të policisë. Të gjithë duhet të mbajnë përgjegjësi, që nga polici që nuk lejojnë ndërhyrje në kohë, tek prokurori që nuk lejojë hyrjen në pronën e dyshuar, tek kreu i policisë, e madje edhe tek vetë kryeministri Dançila. Ministri i Brendshëm Moga deklaroi se kishte vendosur të paraqiste dorëheqjen për të shpëtuar një pjesë të prestigjit të institucionit që drejtonte, e që sipas tij ishte prekur rënd nga mangësitë e disa punonjësve të vet. 10 kandidatë që synojnë presidencën u përballën në një debat ashpër televiziv në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 10 pretendentë për nominimin demokrat për zgjedhjet e 2020-s janë përballur në një debat televiziv që nxorri në pandasitë e thella të partisë për atë se cila është mënyra më e mirë për të fituar presidencialet. Elizabeth Warren dhe Bernie Sanders, kandidatët më liberal në fushën e shumë populluar, u vunën shënjestër nga kolegët e tyre më të moderuar. 3 gra dhe 7 burra ishin në skenë në Michigan, ku debatuan për sistemin shëndetësor, politikat kufitare dhe se si do të mundnin Donald Trumpin. 10 demokratë të tjerë, mes të cilëve Joe Biden dhe Kamala Harris, do të debatojnë të mërkurën.
Disa kandidatë nisën debatin në Detroit duke kritikuar politikat e Warren dhe Sanders, e duke i quajtur ato jo realiste. Kujdesi shëndetësor është një çështje e rëndësishme për demokratët dhe ishte në fokus edhe gjatë zgjedhjeve të mesit mandatit. 10 kandidatët në skenë patën dallime edhe përsa i takon krizës në kufirin SBA Meksik. Të 10 aspirantët ishin kryesisht në një mendje, përsa i takon dhunës me armëzjarri, parave të pista në politik dhe nevojës për të adresuar ndryshimet e klimës. Fituesi i nominimit presidencial demokrat do të zgjidhet Korriku në ardhshëm në konventën e partisë. Zgjedhjet presidenciale do të mbahen muaj më vonë, në nëntor. E këto ishin lajmet e orës 9, nderuar shikues, mirupafshim.